Brigo me patate është një ndër breshjet e mia të preferuara. Përbërësit janë brumi, patatet e zjera, qepa, na duhet vaj ulliri, nenexhik dhe krip. Si fillim patatet e zjera do i shtypim një pirun. Un kam hapur këtu disa tova të brumit, të cilat do i hapim në formën e një pete. Normalisht duhet pak nisë shtep për ndihmuar në hapjen e petës. Skuqim qepën me pak vaj ulliri. Dhe po ashtu mund të hidhni edhe pak krip tek kjo pikë. Më pas të e shtojmë qepën tek patatet të cilat i kemi shtypur më përpara. Dhe do shtojmë tek kjo mas edhe nenexhikun dhe kripën. Pra kjo është harxha, në çfarë më pëlqej, mos e gjella për mbushjen e byrekut. Nenexhiku shkon shumë, ka njerëz që përdorin edhe rigonin, por është nuk më duket shumë e përshtatshëm sepse unë jam mësuar që e gatuaj gjithmonë në energjik të parë. Do hapim petët normalisht dhe do bëjmë mbushjen në të dy anët e petës, siç e shikojmë në këtë forme. Dhe pastaj do bëjmë mbylljen, domethënë të secilës anë. Ja, e shikoni në video. Ne shumë herë bëjmë edhe si byrek normal, pra me disa feta që i shtrojmë si për njëra tjetrës, duke hedhur gjellë dhe pastaj duke shtruar petën dhe pak vaj ulliri, po që unë këtë herë vendosa ta bëj në këtë lloj forme. Është pak si më praktik edhe ndoshta mund të bëhet edhe më thjesht. Do piqet diku te 180 gradë derisa të marrë ngjyrë dhe rezultati është ky. Ju sugjeroj sepse është me vërtet shumë i shijshëm.